fuqi, teknika, strategji. Vetëm betejat me Byakugan kanë të gjithë elementet e një sporti dhe të një loje. Por një loje është në majtë popularitetit. E një vërë si teknikat Byakugan. Teknikat Byakugan. Teknikat Byakugan janë lëvizjet më të forta në botë. Teknikat Byakugan bëj lëvizjen tënde më të fortë. Teknikat Byakugan është loja më strategjike në fush betej. Teknikat Byakugan ka të gjithë elementet e një sporti e të një loje. Byakugan, Byakugan, Byakugan. Teknikat Byakugan. Ju urojmë se ardhi mbretit Haroni. A nuk është mbreti Haroni fitoresi tre kampionateve rresht të luajë teknikat Byakugan? A i që ka një njëri është se konëshëm! Që po bënë? Ja ku jam bledur që të gjithë bëjzuesit e mi! Përse po qajnë? Ku ke qanë Haroni? Përse e zungur kash pa pritur, more? Nuk e pse mërzitesh, po trajnojsh në teknikat Byakugan, por ja ku jam. Harubaru, Raichi? Ku ishe, miku i, përse ushtu ka ka shpa? E, më shuesh, po ju nga njeni njëri tjetri! A i ka ishe në frënesh, dhe ka jetuar për një kutë gjatë në lajgjën gunje toja. Po, kështu. Qfar? Kur takova Haronin, unë mësova shumë për Byakuganët. Dhe, kjo histori nisi para 3 vitesh, u takuam në një park. Tani e kuptova, Djema, pra ju po bëni gara në basketbol, futbol dhe shumë gjërat e tjera. A mos po luftoni për të treguar se kush është më i forti? Pikërisht! E po mirë atëherë, kjo këtu i kam bledhur që të gjitha. Fuqi, teknik, strategji. Vetëm kjo i ka që të gjitha elementet e një sporti dhe të një loje. Kështu ju mund të luani me Byakuganin tuaj. Kështu që Djema, le t'ja nisim. Jam gati. Kur fiton me Byakuganin tënd, është ndjesia më e bukur. E me këllueshme, hi, më thua si që t'vej me Byakuganin. Ma tregu edhe mua. Po, sigurisht. Në atë kohë, Haroni ishte një trajner në Byakugan Dojo. Jo është ashtë fyë e japsimi në këtë dojo. Tani e kuptova, paska qënë breti Haroni, cini ju ka bërë të fort në Byakugan. Harubaru, si mendon të dy luftojmë së bashku? Më trego tani, se sa i fort je bërë sa do pak. Haroni, nuk e ka i tërë se sa afër ka qënë drejt fitores. Dhe, sot nuk ka qënë idej me për të fituar. Më shuaj Harubaru e shumë nervoz, vetëm sepse ai djalë është goxha i zotit në këtë betej. Beteja fillon, gjuani Byakuganët tuaj. Shko, përfara! Dragoj Rilindjes qëndrëm! Dragoj Rilindjes është një partner shumë i mirë, mirë po, për aq kohë sa është syri kombinues do ishtë në dizavantaj. Tani shfaqu në betej, lajzeri i madhë! Kjo lloj qëndrimi! Teknikat Byakugan! Drejt për drejt! Wow! Le ta bëjmë këtë lëvizje, do t'jetë një avantaj nëse ka lazerin e madh, por me gjitha të... Wow! Wow! Ai ka hoqë taktika dhe qëndrueshmërinë në betej! Por... Lazeri i madh qëndron, goditje plot! Por si e ndaloj ai me gjithatë shpejtësi? Lazeri i madh ka një qëndrim të mirë në zgjerimin e sipërfaqes, duke ulur gravitetin. Në këtë mënyrë mund të ndaloj me çdo shpejtësi. Harubaru, tani është rada jote. Mbi të gjitha, Haroni është shumë i fortë. A mund të fitoj në këtë gjendje që jam? O gjë! Bukur, kjo ishte fushi e mrekullueshme. Oh! Kur fillove të luaje në fillim Byakuganin, ti ishe një djali lezetshëm ku kishe vetëm një synim të vetëm. E di që korat e vjetra ishin më mirë. Fëllë? Ti argëtoheshe më shumë dikur, Harubaru. Unë të të vazhdoj me lazerin tim të madhë. Lazeri i madh qëndron! Harubaru! Por?
juaj sa më fort! Haroni! Në rregull! Le ta bëjmë! Partner! Shko për para! Trakua!